Në vazhdën e demonstrimeve fushore për bimët aromatike mjekësore, sot kemi ardhur në qepin e Rodonit dhe jemi në një parcel të kultivuar me bimën e rozmarinës, e cila njihet ndryshe si Salvia rosmarinus apo Rosmarina officinalis. Bima rozmarinës është një bimë me një traditë gjatë kultivimi në vendin tonë, më shumë sa 50 vite, dhe është një shkurre gjethembajtëse, me kërcej drunor, shumë robuste, e përshtatshme për kushtet agroklimaterike të vendit tonë, veçanërisht në ulësirën perëndimore, ku mbizotron klima mesjetare, ka rrënjë forta dhe normalisht struktura e gjethes saj është me vërtet e veçantë, në formë shtake, me gjatësi 2 deri në 5 cm, me një gjerësi 2 deri në 5 mm, dhe përfaqëson një nga bimët shumë të rëndësishme të eksporteve shqiptare, cilat janë, le të themi, këshillat që ne do t'i drejtohemi fermerëve. Së pari, përpara sa visim kultivimin e rozmarinës, ne do të jemi të mirë informuar për sa i përket destinacionit përfundimtar të kësaj bime. Bima rozmarinës ka një përdorim shumë të qartë, duke filluar nga përdorimi në kuzhinë, nga përdorimi në industrinë ushqimore si çaj, dhe padyshim ka një përdorim shumë të gjerë në industrinë farmaceutike dhe në industrinë kozmetike dhe parfumeri. Pikërisht për këtë përdorim ka një të gjerë që ka fermerët dhe gjithë ata të cilët dëshirojnë që të kultivojnë bimën e rozmarinës, duhet të dinë së pari shumë mirë destinacionin e saj, sepse dhe varietetet e rozmarinës janë të përcaktuara shumë mirë për gjithë këto industri. Janë të ndryshme varietetet që përdoren në industrinë farmaceutike, nga ato të cilët përdoren në industrinë e parfumerisë apo në industrinë kozmetike, dhe padyshim të ndryshme ato të cilët përdoren në industrinë ushqimore. Pra, së pari, përzgjedhja me kujdes e varietetit. Pasi kemi përzgjedhur me kujdes varietetin, sipas destinacionit, fillon procesi i përgatitjes fidanëve. Përgatitja e fidanëve të rozmarinës në përgjithësi bëhet nga copa cilat merren nga bimë, cilat do të jenë jo më pak se sa 2 vjeçare, 2 deri në 5 vjeçare. Përgatiten merren copa, cilat do të jenë një gjatësi 8 deri në 15 cm, dhe fillimisht hiqet gjithë pjesa e gjetheve në 2 cm e fundit, dhe pikërisht kjo copë bëhet gati për të rrënjëzuar. Përpara se sa filloj procesi i rrënjëzimit, do të përgatisim një substrat i cili do të jetë në raport 1:1 me torf perlit apo torf rër, dhe procesi dhe momenti më i rëndësishëm për marrjen e copave për prodhim e fidanëve do të jetë pranvera e hershme, pra në fund shkurtit dhe gjatë muajit mars. Dhe kanë arritur një gjatësi e cila shkon 15 deri 20 cm. Këto bimza të reja të krijuara bëhen gati për të transferuar në fushën për kultivim. Do të kemi parasysh që toka të cilën ne do të përdorim për kultivim duhet të ketë disa parametra të rëndësishëm. Bima e rozmarinës rritet shumë mirë në kushte optimale në një toka të cilat kanë një pH 6 deri në 7.8, por megjithatë ato mund të shkojnë shumë mirë edhe në toka të cilat janë me një pH 4.8 deri në 8.5. Dhe çfarë është e veçanta e rozmarinës është që mund të shkojë shumë mirë dhe në tokat të klimizuara. Padyshim që është shumë mirë për rozmarinën që të evitohen tokat argjilore dhe tokat e rënda, cilat kanë përmbajtje lartë të ujit. Tjetër këshill shumë e rëndësishme për fermerët janë pjesa e distancave të mbledhjes. Në përgjithësi përdoren protokolle të ndryshme, të cilat janë në varësi të mundësive që kanë fermerët për të përdorur mekanizmin. Protokollet fillojnë nga varianti 70 cm me 30 cm, dhe një protokoll shumë i kërshëllueshëm është varianti 1 metër largësia rreshti nga rreshti dhe 50 cm largësia pjena nga bima. Pra gjithmonë në varësi të mekanizmit. Dhe në përgjithësi në kultivim, bima rozmarinës përkon në një numër 20.000 deri në 48.000 bimë për hektar. Pastaj, duke respektuar praktikat e mira bujësore, do të kemi parasysh përdorimin e një mase rreth 50 deri në 55 ton të organik përpara mbjelljes, gatitet me kujdes toka, dhe çfarë shumë e rëndësishme është që nëse kemi
le të themi pranimin e dëmtuesve, duhet të jemi shumë kujdesshëm që të takojmë specialistët e duhur, që të përgatisim protokollet e duhura që janë bazuar në praktikat e mira bujësore. Tjetër këshill shumë e rëndësishme për fermerët është momenti i dieljes. Në momentin e dieljes, gjithçka varet për sa përket destinacionit përfundimtar. Nëse destinacioni përfundimtar janë varet esencial, bima do të jetë në nivelet e çeljes, pra lulëzimit 10 deri në 30%. Në këtë moment është pjesa e optimale për sa përket varave esenciale. Nëse përdorimi i saj është për buzhinë, padyshim është një moment shumë i përshtatshëm në të fushë të mbjellë me rozmarin, duhet të evitojmë momentin e lulëzimit të bimëve. Bimët do të jenë para lulëzimit, sepse pikërisht në ato momente aromat janë më të përqendruara dhe është momenti më efektiv i mundshëm për përdorimin e kësaj herbe në industrinë ushqimore. Mi parasysh respektimin e gjithë standardeve, të cilat lidhen bujqësisht me evitimin e momentit vjedhjes në orët e para të mëngjesit, me januar pjesën e saj që përkohen me lagështim, pra vesën e mëngjesit, dhe do të përdorim standarde të cilat lidhen bujqësisht me tharjen duke evituar ndotjet potenciale. Prodhimi i rozmarinës shkon afërsisht 3 deri në 6 ton herb sak për hektar, apo le të themi 9 deri në 18 ton të freskët për hektar. Është një bitë shumë vjeçare, ku optimumin e saj të prodhimit e ka të filluar nga viti 3 dhe mund shkojë deri në vitin e 10, por në shumë parcela më gjatë se sa kaq. Pas tharjes dhe pas përgatitjes përfundimtare të gjeteve të rozmarinës, do të futen të pasër letrën dhe të evitohet mundësia e kontaminimit në vendin e magazinimit. Ju falenderit dhe për më shumë na ndihni tek Kaba Unik.